Faleminderit kryetar. Megjithëse nuk jam nismtar i grupit të 23 deputetëve që kanë kërkuar, por jam si kryetar i grupit demokrat, por nga eksperjenca me që isha nismtar kur zonja Topi ka firmosur në 21 maj të 2019-s për ndryshimin e sistemit, dhe ende sot e kësaj dite s'ka bot deklarat që i tërhiqet asaj firme për ndryshim sistemi, edhe sot, në respekt të zonjës, po përpiqem shkurtimisht të jap përgjigje. Nisma deputetët opozitës propozuar në datë 15/6 amendamente kushtetues kërkon zero alternativë gjithë përfshirës dhe SHQRC-ve. A sënuar në këtë rast konsultimi publik i cili mund të jepte kontribut të rëndësishëm në këtë proces. Prej dy javës e nderuar deputete, nga një korriku deri në 15 korrik, janë gjuar gjithë grupet e interesit, bota akademike dhe SHQRC-ve që i keni kaq shumë merak, por disa SHQRC-ve për efekt të zgjatjes së mandat pagesës nga ne nga paguhen, pas 5 vitesh në për studio debate publike kërkoni listat hapra, pastaj thanë që duhet hapen partit. Në cilin vend të Evropës është ndryshuar kushtetuta në mënyrë urgjente të anshme, pa dakordësi dhe gjithë përfshirësit e aktorëve të rëndësishëm politik, dhe është ndryshuar në rubrikën shqiptare në 98-ën, kur gjysma e shqiptarëve nuk marrën pjesë zonja Topi, ti do kesh votuar në atë kohë. Unë kam qenë deputet, kam qenë kundër, sepse kështu mori vendim Partia Demokratike. Gjithë demokratët në çdo cep Shqipërisë nuk e votuan. Është ndryshuar 21 prill 2008-s, pa pyet kërkën dhe për 20 minuta mes Ramës dhe Berishës, pa pyet SHQRC-ve edhe çfarë do lloj grupi tjetër që ju mund shoqëri civile, po i them si shkurt. Edhe është ndryshuar në 2014-ën, 2016-ën për gjithë natën në impresion të atyre ustallarëve që majnë biçak me vete. Si ka mundësi pika 3 që për një akt të ulët që është ndryshimi i kodit zgjedhor krahasuar me kushtetutën, me gjithë aktorët politikë gjithëpërfshirë për 6 muaj në konsensus u arrit në 5 qershor, ndërsa PA ka të rëndësishëm që është ndryshimi i kushtetutës po bëhen në mënyrë të anshme. Theksoj se kjo gjë nuk ka ndodhur këto 30 vjet. Besoj që e morë vesh që kushtetuta 98-ën hoq 15 deputet dhe nuk pyeti gjysmën e shqiptarëve. Kjo sallë ka pasi 155 deputet, me kushtetuta 98-ës ka lënë 140. Hoq në 2008-ën mocionin e besimin dhe kryeministrit, dhe është bërë me mocion mos besimi nga vetë kryeministri, bënit mundu që presidenti zgjidhet me shumicë thjesht votash dhe më shumë vota kërkon avokati i popullit, edhe pse është e marrëveshje 17 maj. Kështu që ai merak që të kanë thënë ty të mpysësh mu, është merak i atyre që kanë qenë elitë vendimarrëse politike në këtë sallë prej 30 vitesh. Unë personalisht, për dhe grupi që profesoj, kanë dashur fort që këto ndryshime kushtetuese bëshin me referendum. Por, partia që të ka dhënë pyetjet... Ta mbaroj, zoti Murrizi, tje. Partit e mëdhaja, teorikisht, jashtë parlamentit, partia e madhe, po teorikisht, sepse ndaj subjektet politike shkojnë para kutive të votimit i herën 2 vjetë për zgjedhjet lokale dhe i herën në për... Çdo 2 vjet, herë për zgjedhjet lokale, herë për zgjedhjet qendrore, sepse maten, e po të ishte stabil majoranca, e stabil opozita, pas 31 marsit 91-shim, 56-ja do ishte në pushtet, PD-ja në opozitë, sepse ata morën 170 deputet, ne 80 në 91-shim. Le të themi thonë në fund se për listat e hapura ka patur ndeshmëri si nga partneri ndërkombëtar, SHQRC-ve, opozita parlamentare, por edhe çështje e prishjes koalicionit zgjedhor ka pasur rekomandim nga SBE Odiri. Një rekomandim të SBE Odirit kam lexuar unë zonja Topi, që kërkon depolitizim të administratës zgjedhore. Nëse kolegët e mi 30 firmtarë të ndryshimeve kushtetuese dhe grupi i majorancës do të dojë të japi i gjatë mirë shqiptarëve pas ndryshimeve të sotme të kushtetuese, do të jetë heqja e hajdutëve në formacion luftimi 7771 të arrestuar nga spaku kuti të votimit vetëm nga një dosje. E kur të hapet dosja 184, t'jeni të bindur që do të jetë i formacion llahtar 17 17 17, dhe nuk merret vesh se në cilin burg kanë përshkuar këta. Nërsa për listat e hapura dhe koalicionet, nështat kanë keq informuar, nuk përjashtohen koalicionet. Propozimi i parë ka qenë që sankcionon të kushtetut heqje koalicionesh. Amendamenti i ardhur në seancë, i kaluar me dakordësi të plotë në Këshillë Legjislacionit dhe në Komision Ligjeve, nuk sankcionon heqje koalicionesh, por koalicione klasike të atyre që nuk konkurojnë për deputet, besoj që për efekt liste nuk krijohet mundësia praktike. Faleminderit. Faleminderit.